24 kanë bëritur reagime të shumta në lidhje me atë që ndodhi me Prestige Resort, sidomos me faktin, jo vetëm shëmbja që patjetër ishte e rëndë, trisht dhe goditse, por mënyra se si u bë gjitha kjo ishte vërtet për tu komentuar nga të gjithat ata që kanë dashur dhe kërkuar të reagojnë në News 24. Paligjshmëri totale që në kryeterës, që kur atje mbërriti policia e shtetit dhe inspektorati kombëtar i mbrojtjes së territorit dhe nuk pareqiti asnjë dokument, por nisi me një reaksionin e paligjshëm për prishjen e godinës së Prestige Resort për ta finalizuar pastaj me shpërthim me Tritol. E për t'i vënë kapakun, me mua në studio tani është Erl Murati, kryeredaktori i Gazetës Shqiptare. Mirë se vjen Erli. Përshëndetje Ola. Besoj ke ndjekur edhe ti reagimet e shumta që kanë ardhur në News 24 në lidhje me atë që ndodhi. U shkatrua një godinë si Prestige Resort ende pa u pritur një vendim gjykate. Çfarë do të thotë kjo për vendin? Sigurisht, Ola, kjo nuk është era parë që ndodhë prisha ose shëmbja e një objekti, qoftë edhe objekti luksos, po themi, dhe relativisht të madhë, si që është resorti turistik Prestige Resort, për mënyra si u bë, sigurisht që, kam thënë më herët, studion tuaj ka shënuar një nivel të ri arbitrariteti dhe mungesë e transparence për mënyrën si bëhen gjërat në këtë vënd. Ishte patjetër një akt i palishëm, ai që ndodhi në Golem gjatë ditës së djeshme, ku në mënyrë pra krejt arbitrare dhe me gjitha pas një lloj transparence, u shëm një resort turistik, një resort turistik i cili kishte vite që ishte aty, pra nuk është se du të kemi parasysh që besoj që publiku e di, nuk bëhet fjalë për një ndërtim që është ndërtim i ri dhe papritur zbuluar me spishave një godinë. Ai është një resort turistik ku ka mbujtur gjatë këtyre viteve, përveç se me mira turist, vendas dhe plot të huaj, por mbi të gjitha edhe vetë drejtuesit e qeverisë ka qenë aty, vetë kryeministri Rama ka qenë aty, ka firmosur lejen e ndërtimit për këtë resort, ka dhënë idetë e tij, ka orientuar për arkitekturën e këtij resorti për ngjyrat, gjë që cilën ai e bën me mjaft pasion, dhe papritma zgjohet një ditë pra dhe pa paralajmërim, e konsideron të palishëm dhe për më tepër çon skrepat dhe fadromat krejt pa transparencë dhe pa u munduar të paktën të bëjë një alibi formale, të paktën unë kam thënë më herët, duhet kishte një komunikim, po themi qoftë edhe formal nga institucionet shtetërore për atë që ndodh, dhe nuk mjafton një status, një cicërim në Twitter e kryeministit të vendit, pra në një farë mënyre ne kemi parë që në mjaft histori të tilla kryeministri i vendit në një farë mënyre është tërhequr duke thënë që unë vetëm firmos dhe nuk e di ç'bëhet aty poshtë, por ky është sigurisht një ngjarje shumë e madhe. Unë lexova Twitterin e kryeministrit, por sigurisht ajo nuk mjafton për të bërë transparencën e gjithë kësaj historie, patjetër që IKMT-ja do duhet kishte një komunikim normal, jo thjesht me ne si grup mediatik ose me përfaqësuesit e Sembelliu Group, por do të kishte një komunikim me të gjithë publikun, sepse patjetër që ajo që ndodhi aty i përket të gjithë publikut. Sigurisht edhe ata që nuk kanë pasur rastin të pushonin në Prestige Resort, kjo i prek, sepse bëhet fjalë për një prishje të palishme dhe me gjas kjo do të ketë pasoja ligjore dhe financiare për çdo kënd. Ne kemi qenë dëshmitar gjatë këtyre muajve ose viteve të fundit që në mjaft raste kur qeveria ka mësyrë në biznesin privat ose ka dëmtuar hapësirën publike ose si histori të ngjashme, patjetër që humbjet e gjyqjeve në arbitrazh i kemi paguar ne nga paratë tona, sepse pavarësisht se thuhet që para dalin nga buxheti i shtetit, në fund fundit ne jemi ata që mbushim buxhetin e shtetit me taksat tona. Kështu që në këtë kuptim ky është një skandal që ka dimensione të ndryshme, pra është një skandal multidimensional, ka dimension juridik patjetër i cili prishet pra një objekt me leje, me leje ndërtimi, leja është e firmosur vetë nga kryeministri Rama, është konfirmuar nga drejtoresha e inspektoratit kombëtar të kontrollit territorit, pra dallon dyshe Bici, pra ka dimension në vetë juridik, ka dimension financiar, si të thash, sepse pavarësisht se pamë më parë mund të duket sikur është goditur pronari i resortit, patjetër që kjo do të ndikojë në xhepat të gjithëve, sepse nëse pra biznesi që pronari përfaqëson e fiton gjyqin ose fiton arbitrazhin, atëherë patjetër që dëm shpërblimin dhe kompensimin do të vinë nga gjitha paratë tona, patjetër që ka një dimension moral, sepse siç e përmenda, jo thjesht se Prestige Resort ka mirëpritur, po themi, komunitetin afgan, të cilët kryeministri Rama e solli në Shqipëri dhe bëri shumë mirë që e solli në Shqipëri dhe në Prestige Resort,
por ka dimensionin moral, sepse vetë Kryeministri Rama, por edhe përfaqësues të qeverisë kanë zhvilluar aty aktivitete politike, po themi, por kryesisht po themi të karakterit privat ose publik, ceremonie ose spektaklet të ndryshme. Pra patjetër që ka edhe dimensionin moral, ka patjetër edhe dimensionin politik, do të thoja unë, sepse nuk mund të bëhet në një mënyrë arbitrare dhe pa transparencë kjo gjë. Sigurisht i detyrohesh, ti si pushtet politik, i detyrohesh një shpjegim, jo thjesht tash Hysen Belliu grupu, i detyrohesh një shpjegim opinionit publik për ato që pëndodhë. Pse? Në pamet parë, nuk ka nevojë të jesh jurist, po themi, ose i specializuar shkencëtar në një fushë të turizmit, për të kuptuar që gjithë bregdeti ynë është me hotelet tila, disa janë pa leje dhe disa janë me leje. Në rast konkret kemi të bëjmë për një resort turistik me leje. Dhe sigurisht nuk mund të themi që ishte prestigj resort që kishte po themi i sjell problematik në ato zonë. Pra, po shoh thjesht po nuk po e lëmë njan po themi aspektin juridik, pra ishte një resort që ka mbuetur me mira turistë huaj dhe shqiptar dhe askush nuk është ankuar kurrë për asgjë. Dhe ka ndikuar në shifrat në rritje të turizmit për vendin tonë dhe kjo është reklamuar vazhdimisht nga ministra të linjës edhe nga kjo qeveri. Po, patjetër, kjo është dimensioni social dhe një tjetër dimension social që bëtë mirë që ma gujtuaj të falenderoj është fakti që ti që nesë rrezikon të lësh njerëz pa punë. Në momentin që ti prish në mënyrë arbitrare një biznes, godet një biznes në mënyrë arbitrare, përveç faktit thash që do ketë pasoja financiare, mund të ketë pasoja politike, por ti s'mund të lësh pa punë një moment sepse ty thjesht u tek që u kujtove që ky resort që ka po themi, paleje, ashtu tha, paleje ndërtimi, po është me leje zhvillimi. Pra sofizma juridike, për cilat do t'japi... Leje zhvillimi, për çfarë merrat leje? Për cilat do t'ishte pritur, për cilat pikërisht pra, për cilat do t'ishte pritur të dhënë një vendim gjykata. Fakti që u bë ditën e diel, fakti që u bë ditën e diel, lënë kuptojnë që kemi të bëjmë thjesht me një vendim politik, pra dhe me aspak me një veprim procedural juridik. Është thjesht një vendim politik. Edhe këto resortet që përmendët Erli, që mund të jenë të paligjshme, disa janë sekuestruar, disa janë prekur fare, por nuk janë shkatruar me tritol. Ç'është kjo hakmarrje kaq e madhe ndaj një medie, sepse shiko, patjetër, ne kemi rastin e pak javë më parë, pak muaj më parë që zëvendës kryeministria dhe ministri folën fjala vjen për kullat pa leje që janë në Tiranë dhe dolën dhe në një farë mënyrë i dhanë alibi ose i ofruan mbrojtje edhe juridike, duke thënë që qeveria du të negocioj me pronarët e këtyre kullave për katet paleje që ata kanë bërë. Për gjithë kulla se ka pasur raste, gjithë kulla është bërë paleje, por edhe për katet paleje, disa prej të cilave kate janë në sheshin Skënderbeja dhe ju e mbani mend që kryeministri tha që nuk merren me katet paleje etj. Ndërkohë që ato ishin aty dhe i takonin institucioneve shtetërore të bënin transparencë dhe sigurisht që do duhet të kishte një nga pikpamja politike do duhet kishte një pasojë kjo. Pra jo thjesht kanë pikpamje juridike, kush janë këta që kanë lejuar këta kulla pa leje? Ëh, se njerëzit kanë shkuar në kemi parë, kanë shkuar në burg, kanë arrestuar thjesht për kanë mbyllur dritare, kanë mbyllur balkonin, kemi parë rastin mos gaboj të Bojken Lakos, por edhe raste të tjera. Pra në momentin që shteti është kaq vigjilent, sa ty nuk të lë të mbyllësh dritaren se të fut në burg, do duhet që të kishte një të njëjtë vigjilencë edhe për kullat pa leje dhe për katet pa leje dhe nuk pra nuk mund t'ja hedhësh, po themi, me një alibi që nuk rriun të numëroj katet pa leje në sheshin Skënderbej, ndërkohë që dike edhe mbylljet e dritareve. Pra, ose ky lloj trajtimi sa të nënës sa të njerëkës. Patjetër, pra, shikoj, kemi me të bëjmë një trajtim të hapur preferencial dhe me dy standarde minimalisht, sepse në radhë parë është problemi ligjor. Pra, në momentin që ti ke dhënë leje ndërtimit dhe ti e ke parë, ke bujtur aty, ke qenë aty, ti nuk mund të kujtohesh një ditë, po themi vetëm sepse nuk të pëlqen një kronike 24 si hajde ti bie biznesi tash dhe ta shkatroj biznesin. Kjo është gjë që është e dukshme dhe që ti jemi sinqert, ajo që më bën përshtypje është që vetësiguria që ka pushteti sot. Pra, as përpiqet në një farë mënyrë ta kamufloj këtë gjë që thotë që shive se nuk është për shkak të linjës editoriale të medias tuaj, por është sepse ne bëm verifikime, kishim harruar resortin dhe papritëm të doli para syve. Pra, po ta shohësh me vëmendje pushteti sot as nga pikpamja formale nuk merr mundimin që ta justifikoj. Ai e bën këtë akt, pra i vë tritolin sepse mund ta bëj. Pra është një shenjë force, patjetër një demonstrim force që bëhet jo vetëm për ne të dy dhe për News 24, por bëhet edhe për biznese të tjera, për media të tjera, për të dhënë një mesazh force. Fatkeqësisht historia e Shqipërisë ka treguar që mesazhet e forcës kanë funksionuar dhe me sa duket në të njëjtën filozofi, po themi udhëheqje që është udhëhequr drejtuar ky vend gjatë 90 viteve të fundit, pra me forcë dhe jo me mend, vazhdon që të drejtohet edhe sot eksaktë. Edhe në 2022-shin ne kemi mirëfillit i parë të një autoritari.
Pa tjetër pra, shiko, ne kemi parë disa raste, fjala vjen për te, kësaj që ndodhi në Prestigj Resort, ditën e diel. Kemi pasur pra raste të tjera të gjatë kohëve të fundit për të vërtetuar që pushteti sotëm është autoritar për të thënë më të vogël nga pikpamja politike. Fjala vjen kujtua një ditë pushteti që porti i Durrësit duhet zhbër, porti i qytetit më të vjetër të Shqipërisë duhet zhbër dhe duhet ndërtuar aty një kompleks turistik me 12.600 apartamente. Mbi 12.600 ju kërkojnë ndjes që ato bishtat nuk i mbajnë mend, po mbi 12.600 apartamente do shëmbet porti i vetëm kombëtar që ka Shqipëria, dhe për këtë shprehur, po themi, shqetësimi edhe nga partnerët europian, pra cilët kanë deklaruar që do ta në një farë mënyrë do ta monitorojnë këtë situatë. Ky është një akt më së paku arbitrar dhe autoritar. Unë nuk e di se si do të jetë në ky projekt mbas 20 viteve, sepse aq parashikohet të zgjas, por që të zhbësh pas një lloj, po themi, konsulence paraprake ose pa marrë mendimin askujt, qoftë edhe të këshillimit kombëtar, që të zhbësh portin më të madh ose portin e vetëm kombëtar të Shqipërisë, një aks, një pikë strategjike, sepse quhet pikë kufitare, dhe të bësh aty një qytet të ri me 12.600 apartamente dhe me 300 njësi shërbimi, 300 dyqane, pra tregon në rastin më të mirë që është një akt autoritar, sepse thash, e kam përsëritur edhe më herët në studion tuaj, njëri që merr një funksion publik, presupozohet që ose duhet ta mendoj atë si një karrike që e merr me qira, pra që nuk i është dhënë, po themi, karrike e sultanatit dhe mund të bëjë çfarë dojë. Ti në fundit je mandatuar për të qeverisur Shqipërinë, për një kohë të caktuar, kryeministri ka fituar mandatin e tretë dhe sigurisht ai ka besim popullor për ta bërë këtë gjë, po jo për të bërë gjëra, të cilat e para shkelin ligjin, siç është rasti i Prestigjit Resort, dhe e dyta, që shkelin, po themi, ose sillen abuzime me pronën publike, sepse në rastin e portit, fjala vjen, portit Durrësit, ajo është pronë publike. 1.000.000 metra katror, fjala vjen, që do t'i falen një biznesmeni ose disa biznesmenve privat, të cilët ne nuk i njohim kush janë, sepse në fakt nuk është kompania e marë, tashmë u vërtetua që nuk është kompania e njohur e marë, do t'i falen disa biznesmenve të cilët janë të regjistruar në parajsat fiskale, dhe këto janë tokë publike, pra bëhet fjalë një pasuri për pasurit përbashkët, pasuri publike, e cila po i falet privatve për të ndërtuar mbi 12.000 apartamente. Dhe në këtë rast, kur kemi, pse bëra këtë dhe po zgjatën të kjo analogji dhe paralelizm, kur pushteti sillet në mënyrë kaq arbitrare me pronën publike, që është prona jone përbashkët, imagjinoni pasaj se ç'mund të bëjë me Prestigj Resort ose me mediat të cilat janë në një farë mënyrë biznese private, pavarësisht se media ka apo patjetër edhe detyri dhe përgjegjësi, detyrinë dhe përgjegjësi publike, po në një farë mënyrë kur ai arrin ta bëjë këtë gjë, pra pushteti sot arrin ta bëjë këtë gjë me pronën publike, që është ashtu tepër në pika strategjike të vendit, imagjinoni se ç'i bën pastaj privatit, dhe ne kemi parë që i ka bërë fjala vjen Agon Channelit, dhe ne jemi detyruar të paguajmë dhe po paguajmë mbi 400 milion euro nga buxheti i shtetit, sepse kemi humbur një arbitrazh, sepse një moment pushtetit nuk i pëlqyen gazetarët që bën atë televizion, nuk i pëlqyen kritikat dhe vendosën pra që ta përzën. Ndërkohë që Beketi bënte biznes fjala vjen në Angli, ose në Itali, ne e shpallëm që ishte i padenjë për Shqipërinë dhe e shpallëm si mashtrues. Pra ai ishte në Bashkimin Evropian atko, edhe jetonte dhe punonte dhe bënte biznes. Ne tani jemi drejtësia jonë në një farë mënyrë te kaloi këtë gjë dhe zbuloi që ky ishte një mashtrues. Përfundoi ashtu si përfundoi, por gjyqi, vendimi i gjyqit mbetet dhe është e pakthyeshme, pra nga parat tona, nga taksat publike, do të paguhen mbi 400 milion euro detyrime. Unë druaj, sepse se ky nuk është rasti i vetëm, pra druaj që edhe rasti i Prestigj Resort është në analogji me këtë, pra mund të ndodhë që biznesmeni dhe pronarës e Mbelliu Group dhe i Prestigj Resort ta fitoj gjyqin dhe pasaj të paguajmë ne. Pra e përsëris është një skandal multidimensional dhe për qenë i sinqert, unë prisja që të kishte një solidaritet më të madh për këtë vepër që nuk prek po, pra vetëm Prestigj Resort. Po pse nuk pati, si e shpjegoni këtë? Shiko, unë besoj që ne... Nuk flasin ata që edhe kanë bujtur në atë resort. Shiko, unë pak më parë fola për forcën dhe mënyrën se si është udhëhequr ky vend gjatë shekullit kaluar dhe sigurisht e thash që ne kemi faktikisht një eksperiencë mjaft të keqe dhe negative dhe jo për të mburur, që shpesh herë shkojmë pas të fortit dhe jo pas të drejtit. Pra, e kemi treguar këtë në histori dhe këtu po e vë vetëm fajtorin e parë, pra nuk po flas në vetë të tretë për popullin tim, po flas në vetë të parë. Pra, kemi treguar një histori që ne shkojmë mbas të fortit dhe mbas të drejtit. Dhe prandaj, ai që është në kryet pushtetit sot, që është kryeministri i vendit, bën akte force sepse e di
se ka prova që forca në këtë vend respektohet, edhe jo e drejta respektohet, nuk respektohet fjala vend i drejti, i dopti, por respektohet e kundërta, pra ai që tregon shenja force qoftë edhe duke shkelur ligjin. Dhe sigurisht që ne mund të flasim që ky autoritarizëm pastaj edhe rrjedh në mënyrë piramidale dhe kapilare në gjitha segmentet e shoqërisë. Pra, ky autoritarizëm në një farë mënyrë sforcon ose detyron edhe aktorët e tjerë shoqërisë, qoftë institucionet e pavarura, shoqërinë civile, kolegët gazetar, që të mendohen dy herë, unë nuk po them që kanë frikë, se nuk mund të hyjnë në ndërgjegjen e tyre, por sigurisht që mendohen dy herë para se t'i dalin përballë këtij poli të madh force që është pushteti i sotëm. Çfarë duhet bërë? Jemi në minutat e fundit. Çfarë duhet bërë pas kësaj, Erli? Si mendon? Shiko, unë e vlerësova si një skandal multidimensional, unë besoj që Prestigj Resort dhe zyra juridike dhe, po themi, pronësia e Prestigj Resort ka krejt mundësit dhe detyrimin, madje edhe moral për të kërkuar të drejtë në gjykatë për këtë që ndodhi. Përsa kohë, ky ishte një kompleks turistik i pajisur me leje ndërtimi nga vetë Kryeministri vendit, sigurisht që besoj që do ta gjejë të drejtën, pra Prestigj Resort do ta gjejë të drejtën në gjykatat, në mos në gjykatat shqiptare, në arbitrazhe ndërkombëtare. Ajo që mbetet është shija hidhur e një tritoli i cili nuk ishte pse shpërthente. Pra po e marrin në rastin më të keq, edhe sikur të ishte një ndërtim pa leje, mjafton ti fjalë vetë mund të kërkosh një urdhër sekuestre ose konfiskimi për të mirën publike. Po ti vësh tritolin tash i dhe betonit dhe pishave në mes të bregdetit, ndërkohë që për të qenë sinqert, bregdeti ynë nuk është më i urbanizuari, po themi në Ballkan dhe në rajon. Ne e dim që bregdeti ynë përgjithsi nga veriu në jug është në kaos të vërtet. Ti vësh tritolin një kompleks i aq të mirë të organizuar, të lë një shije të hidhur. Pra unë nuk mund t'jap receta se çfarë duhet bërë, mua thjesht ka mbetur shija e hidhur e një tritoli dhe shpërthimit të një, po themi, të një nga rastet, episodet të krenarisë të turizmit shqiptar, sepse dhe me drejt aty janë mirë pritur dhe afganët, më bajmë në shtator kërë shumë pishinat, kishte me qindra tifoz, më falni, jo tifoz, turist të huaj, edhe turist amerikan, të cilët ndërkohë që pushonin aty të shezlongu me pishira buzë pishinës, dëgjonin edhe melodine e bukur të matrapikut që çponte ujë në pishinë e Prestigj Resort. Besoj që ky është një moment, pavarësisht po themi bindjeve politike ose personale të secilit nga ne, besoj që është një moment për të ardhur keq dhe është një moment reflektimi jo vetëm për qeverin, por edhe për shoqërinë përgjithësi, për ato që po ndodh në vend dhe për nivelin e demokracisë dhe se sa respektohet të drejta e pakicës, e individit, e biznesit dhe liria fjalës në këtë vend. Erli, faleminderit. Faleminderit ju. Shkojmë në një hapësirë publicitare tani.